Gjatë prezantimit të kalendarit turistik të eventeve TEA 2.0, Kryeministri Rama u ndal tek bilancat pozitive të muajve të parë të këtij viti dhe synimet për të ardhmen. Monumentet historike dhe sitet arkeologjike të vendit tonë, vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti, kanë tërhequr 182.000 vizitorë, ndërkohë që parqet tona kombëtare dhe natyrore janë vizituar nga rreth 800.000 vizitorë. Këto janë shifra paramendse, po të kemi parasysh se nga jemi nisur, ndërkohë që Shqipëria pa asnjë dyshim do të rrezatojë në këtë rajon shëmbulltyrën e një vendi që është Europa e Ballkanit. Për të patur një sezon turistik të suksesshëm, Rama u shpreh se edhe disa nga investimet infrastrukturore kanë një rol të rëndësishëm. Duke filluar nga tuneli Llogaras, një ide e vjetër, një këtë sezon do të jetë i kalueshëm për ata që do të shkojnë në jug apo që do të vinë nga jugu. Duke vazhduar me rrugën e re Orikum-Dukat, me aksin Tuman-Kashar, një aks jashtëzakonisht i rëndësishëm, në ditët në vijim nis puna për segmente të tjera, segmenti Kashar Lekaj që do të bëjë të mundur një autostradë tërësisht të re për të lidhur Tiranën me Rrogozhinën, për të përfunduar me hapjen e garës në fund këtij muaji, besoj deri në fund të muajit, për Milot Baldrenin. Ndërsa ministrja Mirela Kumbaro u ndal edhe tek sukseset në shifrat e turizmit dhe promovimin e vendit ton në rrjetet sociale. Vetëm hashtagu Albania në TikTok, në rrjetin social që gjithmonë më shumë po pushton botën, jo thjesht me emrin, jo thjesht me imazhe, por me content të prodhuar në mënyrë shumë originale nga përdoruesit e turizmit shqiptar dhe në mënyrë shumë spontane prej tyre, sot praktikisht ka krijuar më shumë se 3.8 milion postime vetëm në rrjetin TikTok. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko u shpreh se rekordi i turistëve të 2023-shit u përkthye në më shumë të ardhurat në ekonomi. Tashmë, të ardhurat nga turizmi janë rreth nivelit 20% të prodhimit brendshëm bruto, duke shndruar Shqipërinë në një nga destinacionet më të preferuara të turizmit në rajon, siç është Greqia ose Kroacia. Duke ju referuar sektorit të turizmit, ministri Blendi Gonxha nënvizoi se dikasteri i tij ka mbështetur një numër shumë të madh eventesh. Meki ka mbështetur 2300 evente kulturore, nga cilat 797 evente nga projektet e mbështetura të skenës artistike të pavarur, është mjaft e rëndësishme ta themi këtë gjë. Dhe 1200 evente nga institucionet kulturore, cila zhvillohen në sallët e ndryshme teatrale dhe në sheshet kryesore qyteteve nga këto institucione. Platforma digjitale e turizmit TEA 2.0 është kthyer në një udhërrëfyes jo vetëm te eventeve në destinacione turistike të Shqipërisë, por edhe më shumë njësi shërbimi për të gjithë turistët.